Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Me këtë përbërës në kuzhinën tuaj, ju do ta bëni dritë, furrën tuaj të sobës. Sa herë që ngrohim ose ringrohim ushqime në mikrovalë, aroma e tyre mbetet aty brenda në anët e furrës. Por ka produkte që na ndihmojnë të pastrojmë këto aroma. Ky që po ju paraqesim është një zgjidhje natyrale pa shpenzime dhe pa rrezikuar shëndetin. Na duhet një tas për mikrovalë, një limon dhe një leckë pastrimi. Si fillim, presim limonin në feta dhe i vendosim në një tas me ujë, pastaj tasin e fusim në mikrovalë dhe e vëmë të nxehet për 3 minuta. Pasi stakohet mikrovala, nuk duhet ta hiqni tasin, por e lëmë brenda për 3 minuta të tjera, në mënyrë që avujt e ujit me limon të shpërbëjnë aromat që kanë mbetur brenda. Ky avull gjithashtu do ju ndihmoj të pastroni edhe më mirë mbetjet e vogla ushqimore. Pastrimi i furrës është një operacion i cili shpesh ka tendencën të na stërmundoj shumicën e kohës për arsye kohore ose për shkak se pastrimi i kësaj pajisjeje mund të jetë ndërlikuar. Pikërisht në këtë drejtim është mirë të dini se pastrimi i furrës është një operacion që duhet të kryhet shpesh. Përveç produkteve të shitura në treg, për të pastruar furrën në shtëpi, ka shumë mjete natyrale për të përdorur, si 5 që do t'ju sugjerojmë në këtë video. Pastrimi i furrës me sodë buke. Soda e bukës është një produkt që bën mrekulli në shumë pikpamje. Dhe kur vjen puna për të pastruar furrën në shtëpi, në saj të saj, ju mund të largoni yndyrnat, ushqimin, ndotjen dhe aromën. Mjafton të përgatisni një lëng me ujë dhe sodë buke dhe pastaj ta përdorni këtë ilaç për të pastruar furrën, duke përdorur një sfungjer që ndihmon për të fshirë sipërfaqen e pajisjes. Pastroni furrën në uthull molle. Uthulla mund të përdoret vetëm ose e kombinuar me krip, përgatisni një lëng me ujë dhe uthull molle. Lëreni të ngrohet furra në rreth 180 gradë dhe pastaj spërkateni me këtë përbërës brenda pajisjes. Pas kësaj mund të përhapni krip, të cilën mund ta lini rreth 10 minuta në sobë dhe me ndihmën e një sfungjeri largoni pa pastërtit dhe kryeni pastrimin. Pastroni furrën me limon. Pastrimi i furrës në shtëpi me limon është një zgjidhje që duket mjaft e lehtë, duke pasur parasysh se pothuajse të gjithë kanë limon në dispozicion në shtëpi. Ky ilaç natyral është me të vërtetë i shpejtë dhe i lehtë për të vënë në praktik, sepse mjafton për të prerë në gjysmë më limonin dhe pastaj ta shtrydhni lëngun dhe ta derdhni atë në një enë të përshtatshme për gatim në furrë. Ena duhet të vendoset në mes të furrës dhe të lihet aty për rreth gjysmëore në 250 gradë. Avulli do të veprojë duke eliminuar papastërtitë, të cilat më pas i largoni me ndihmën e një sfongjeri të ngjyrë në ujë të ngrohtë dhe sodë buke. Pastroni furrën me ujë dhe krip. Përzini kripën e trash me ujë. Kjo është e përkryer për pastrimin e furrës. Mjafton që të shtoni 250 gram krip në një gjysmë litër ujë. Masën e përhapni në përfurë dhe më pas rreth 15 minutash hiqeni pa pastërtit në përmjet përdorimit të një sfongjeri të lagur. Pastroni furrën me lëkur portokalli. Ilaçi i fundit natural, sidomos që eliminon aromat e këqija,
që shpesh mund të ketë furra jon, është lëkura e portokallit. Për ta vënë atë në praktikë është e nevojshme për të ngrohur furrën në 180 gradë dhe vendoseni në një pjatë pjekje disa lëkura portokalli. Këto duhet të mbajnë në furrë për 15 minuta në mënyrë që ata mund të kryejnë detyrat e tyre në mënyrë efektive. Si të pastroni furrën e sobës pa u munduar fare, me vetëm disa përbërës natyral. Besojmë se të gjitha shtëpiaket janë të një mendimi. Pastrimi i sobës është puna më e vështirë dhe më e bezdishme. Kur bëhet fjalë për punët e shtëpisë, do t'i japim fund edhe kësaj vuajtje, dhe për këtë nuk do t'ju duhet të blini solucione me kimikate. Mund të përgatisni një solucion në shtëpi me përbërës krejtësisht natural, jo toksik, dhe më e rëndësishmja i keni të gjithë në shtëpi. Me këtë rast do t'ju nevojiten lëkura e portokallit, lëkura e limonit, sot buke, uthullmolle, rozmarin sipas dëshirës dhe një shishe spray. Përgatitja: qëroni portokallin dhe limonin në një kavanoz, hidhni lëkurën e portokallit, të limonit dhe uthullën e mollës të distiluar. Mund të shtoni edhe pak rozmarin për të hequr erën e uthullës. I lini përbërësit të tretën për 5 ditë. Më pas e kaloni lëngun e përftuar nga kavanozi në një shishe spray. Kur të jeni gati për të pastruar sobën, hidheni fillimisht pak sot buke. Më pas filloni të spruconi lëngun. Ai do të filloj të nxirë fluska. Prisni rreth 20 minuta dhe më pas e pastroni sobën me një sfungjer të lagësht. Në këtë mënyrë do të mund të hiqni edhe njollat më të vështira në sobë dhe më e rëndësishmja, nuk keni përse shqetësojni për substanca kimike të dëmshme për shëndetin. Si të pastroni furrën me uthull molle dhe sot buke. Soba është një prej pajisjeve elektroshtëpiake më të përdorura në kuzhinë. Falë saj mund të gatuajmë ushqime të pjekura nga më të larmishmet dhe më të shëndetshmet, por nëse nuk tregojmë kujdes në pastrimin e saj, soba ka tendencën të akumuloj yndyrna dhe papastërti që ngjiten dhe nuk din të shqiten më. Shumë anvisa shqiptare kanë në zgjedhje të parë solucionet e forta zbardhuese dhe dezinfektuese. Këto produkte ndoshta mund të largojnë njollat e papastërtive, por toksinat e lëshuara pushtojnë hapësirën e vogël të sobës dhe gjejnë rrugën drejtë në mushkëri. Anvisat me sa duket harrojnë se përbërësit më të mirë dhe më natural gjenden në shtëpin tuaj. Përbërësit që do t'ju duhen janë sot buke, ujë, doreza, napa pastrimi, spatul guzhine, shishe spërkatëse, uthull e bardh molle. Hapi parë është të zbrazni sobën të rrësisht si nga zgara, ashtu edhe nga çdo pajisje në brendësti të saj. Merni një tas të vogël dhe përzdjeni gjysmë filxhani çaj me sot buke me disa lugë gjelle me ujë. Përzdjeni derisa të formohet një pastër mirë fillt. Shpërndarni pastën në sipërfaqen e brendshme të sobës duke mos prekur element të nxehtësisë. Gjatë aplikimit do të vëreni se soda do të marrë ngjyrë kafe. Lëreni të qëndrojë për 8 deri në 10 orë. Gjatë kësaj kohe mund të pastroni zgarën e brendshme të sobës. Mbushni një shishe spërkatëse plastike me uthull. Spërkatni të gjithë sobën me uthull dhe do të vëreni se nga ndërveprimi me sodën do të formohet një shkum. Përdorni një leckë të lagur dhe fërkojni sërish sobën deri sa çdo mbetje të jetë zhdukur. Nëse doni të dëgjoni video tona
që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.